Rikthehemi drejt për drejt nderuar shikues, ka qenë në ambientet e SPAK dhe ku është përgjigjur ka dhënë deklaratat e tij zoti Haki Çako, kreu I Emergjencave Civile dhe pasi ka lënë këtë ambient është ndalur për gazetarët, do ta ndjekim. Drejtor, përshëndetje. Përse ishit sot SPAK? Përshëndetje. Atëherë isha në cilësinë e detyrës që kam për të sqaruar një çështje që lidhet me fushën e përgjithësisë. Po jo personalisht, as për mua, as për institucionin tim. Po për kë? Si. Je di shumë mirë, miku im. Kaq është ndalur për mediat zotit Çako, ndërkohë që do të kalojë